Pas mbledhjes së kryesisë dhe vendimeve të qeverisë për plotësimin e kërkesave të studentëve, socialistët bëjnë hapjen e tretë të premten. Sot mbahet asamblea kombëtare. Shqiptarët që jetojnë jashtë vendit do të protestojnë të premten para kryeministrisë, por policia u ka refuzuar kërkesën për tubim. Presidenti Meta është gati t'i presë në oborrin e presidencës. Të nderuar shikues, mirë se vini në Ditari në orës 9, në minutat në vijim gjithashtu do të keni mundësi të ndiqni. Rritet niveli alarmit në Indonezi, vulkani Anak Krakatau vjon shpërthimet, fluturimet janë devijuar dhe është përcaktuar një zonë ndaluar prej 5 kilometrash. Futbolli italian është përgjakur. Këtë të mërkur, një tifoz ka humbur jetën pas përleshjeve me tifozët e Napoli dhe Interit. Serie A rrezikon pezullimin e përkohshëm. Lëvizja studentore e dhjetorit e shkundi qeverinë dhe këtë fakt e pohoi edhe vetë kryeministri Rama. Një ditë më parë ai mori përgjegjësitë e kabinetit që drejton, ndërkohë pas mbledhjes së kryesisë dhe vendimeve në mbledhjen e qeverisë për plotësimin e disa prej kërkesave të studentëve, hapi i radhës është asamblea kombëtare. Marcela Karapanço do të na njohë në këtë moment më shumë me gjithë atë që pritet të ndodhë në këtë asamble të Partisë Socialiste, e cila zhvillohet në një kohë të pazakontë. Prej ditësh përflitet se mund të ketë lëvizje në kabinetin qeveritar, edhe pse kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama tha se çdo gjë do të bëhet hap pas hapi. Marcela, çfarë mund të na thuash në nisje të kësaj asambleje të Partisë Socialiste dhe çfarë pritet të ndodhë? Cila është agjenda e cila është planifikuar për ditën e sotme? Paraprakisht mund t'ju them se ne jemi të parë së bashku me Djem të Gardës, ende asnjë eksponent i lartë i Partisë Socialiste nuk ka mbërritur në ambientet ku do të mbahet pikërisht edhe asambleja kombëtare e Partisë Socialiste. Në orën 10 është orari zyrtar, pritet të zgjas për të paktën 2 orë, sikurse kanë qenë edhe të gjitha asamblet e tjera, ndërkohë që në rend të ditës janë 8 pika. Mes vendimeve të rëndësishme, duhet theksuar, do të ketë sot vendime të rëndësishme që do të merren në asamblenë e Partisë Socialiste, mund të veçojmë edhe faktin se Partia Socialiste është gati me motorët të ndezur për fushatën elektorale 2019 për 30 qershorin e vitit të ardhshëm, ku bazën më të madhe të asamblesë do ta marrë pikërisht vëmendja për këtë zgjedhje. Partia Socialiste është e vendosur që të marrë më shumë se sa mori 4 vite më parë në zgjedhjet lokale, të ketë më shumë bashki rozë në hartën e zgjedhjeve lokale, ndaj për këtë janë gati disa vendime të rëndësishme që do të merren përgjatë ditës së sotme. Së pari deri në javën e 2 të janarit do të bëhet e mundur edhe digitalizimi, pra vendosja në sistem e të gjitha anëtarësisë të Partisë Socialiste, ndërkohë që vendimi dhe ajo çfarë Rama u ka kërkuar të gjithë eksponentëve të Partisë Socialiste, 12 drejtuesve në qarqe, ka qenë fakti se duhet të shkojnë derë më derë për të bindur të lëkundurit për votën e 30 qershorit. Ndërkohë, Marcela, ka pasur sinjalizime të vazhdueshme ditët e fundit se mund të ketë edhe ndryshime në kabinetin qeveritar në disa prej dikasterëve të rëndësishme. A mund të ketë ndonjë konfirmim gjatë ditës së sotme? Duhet të presim vendimin e kryeministrit dhe kryesocialistit Edi Rama për këtë, pasi hap pas hapi ka deklaruar ai nga dera jashtme e Selis Roz. Do të shohim se cili do të jetë hapi që do ndërmarr, por zëra dhe eksponent të rëndësishëm të Partisë Socialiste kanë pohuar jo zyrtarisht se ndryshimet mund të ndodhin sot, por megjithatë kjo është një lëvizje që do t'i takojë zotit Rama, nëse ai do të vendos të hedhë firmën për rokat brenda kabinetit qeveritar, nëse disa prej ministrave do t'i vendos nga një dikaster në tjetrin, sikurse ka ndodhur edhe vite më parë, apo nëse do ketë eksponentë të tjerë, të cilët nga jashtë Partisë Socialiste mund të hyjnë në kabinetin qeveritar. Kjo mbetet për të parë pas orës 10, ndërkohë që surprizat me shumë gjasa nuk do të mungojnë. Marcela, unë të falenderoj për gjithë këtë përmbledhje paraprake, sigurisht do të kemi komunikime të tjera gjatë ditës në vijimësitë e asamblesë së sotme. Ndërkohë, mbledhja e forumeve të larta të Partisë Socialiste erdhi si reflektim nga protesta studentore. Protesta e studentëve u ndërtua mbi simbolikën e memeve, ku në qendër ka qenë edhe ironizimi i kryeministrit. Parullat dhe memet më pikante u përmblodhën në një ekspozitë për të treguar refuzimin ndaj zgjidhjeve që ofroi qeveria para 2 ditësh për disa prej kërkesave të studentëve. Dhe janar ata do të rikthehen sërish në shesh.
Hani, pini, rëmbeni, është bote maskareve. Hani, pini, villni. Me vargjet e Ali Aslani, studentët zgjedhin të flasin dhe ironizojnë kryeministrin përmes artit. Pakart me pankart është ekspozita e improvizuar para kryeministrisë me 99 pankarta dhe memet më të veçanta të përdorura gjatë ditëve të protestës. Numri 9 ishte një nga simbolikat e ekspozitës, që sipas autorit përfaqëson kërkesat e studentëve. Kjo është mënyra më e mirë për të folur në gjuhën e vetë zotit kryeminist, duke qenë se është vetë artist. Menduam formën e tij, duke qenë se brenda ka kodin, ka sallën e tij të ekspozitave, neve e dinim që nuk do na jepte atë sallë për të ekspozuar, ekspozuam për jashtë. Ne kemi zgjedhur simbolikën e 9 kërkesave tona për të realizuar. Sigurisht duke u përsëritur shumë nënta, kemi shkuar deri tek 99 për të kuptuar që në 99% ne jemi shumë të drejtë me kërkesat tona. Shumë të pak në numër për shkak të pushimeve të fundvitit. Studentët thonë se do të vazhdojnë protestën dhe bojkotin, pasi nuk janë zgjidhur të gjitha kërkesat e tyre. Kërkuam të fishëm buxhetin, nuk u bë. Kërkuam antar në bord, nuk u bë. Kërkuam përgjithësim tarife, nuk mund të pranojmë ta bëjmë vetëm për një vit. Çfarë doni ose çfarë nuk gjetët në ato vendimet e djeshme? Ishte edhe që te pjesa e tarifës së shkollës, universitetit, ishte vetëm për këtë vit, kishte disa lëshime, kishte disa vendime, kurse për vitin tjetër nuk fritej asgjë. Çfarë do të bëni në 7 janar? Do të kthenin? Do kthehen gjithë studentët, po bojkoti vazhdon, bojkoti i pagesës së tarifës vazhdojnë gjitha bojkotet si më parë. Këmbgulin se protesta e tyre nuk është politike dhe se numri 99 nuk përfaqëson një individ apo parti, por thjesht matematik. Janë vetëm 1% të pasigurt për mos realizim të kërkesave, por thonë se këtë gjë do ta vërtetoj koha. Të pabrek ju gjeti dreka. Por, pas ditën e sotme, nis një tjetër proteste parashikuar të zgjas 3 ditë. Shqiptarët që jetojnë jashtë vendi do të jenë te kryeministria edhe pse policia u ka ndaluar tubimin. Gen Sejko, një nga organizatorët e protestës, tha në A2 News se protesta është e drejta e tyre kushtetuese dhe ata nuk do të tërhiqen. Ajo nis sot në orën 17 dhe të shtunën dhe zhvillitet të zhvillohet në mesditë, ashtu dhe pritet të zgjas për 3 ditë të tjera ku emigrantët, por edhe gjithë shqiptarët pritet të mblidhen para kryeministrisë. Shqiptarë që vinë nga diaspora, që jemi kontribues qoftë nëpërmjet militancave, po edhe nëpërmjet kontributit që japim duke munduar të jemi qytetarë sa më të mirë ose një model i mirë, pengohen për të ushtruar një të drejtë që e garanton kushtetuta, në justifikimin në justifikim që nuk është ligjor, por që është thjesht justifikim. Tentativa që po bëjmë është që bashkojmë gjithë shqiptarët që kanë një arsye për protestuar, jo thjesht kundër qeverisë, por kundër një sistemi të tërë, që të bashkohen dhe të kenë mundësi të protestojnë. Tani, ne kemi 2-3 pika të vogla me rëndësi, po që nuk kanë rëndësinë e atyre pikave që kanë, ose shqetësimeve që kanë shqiptarët që jetojnë këtu, siç është vota e emigrantëve, çmimet e biletave të udhëtimit që kanë një efekt direkt, por kohën më të madhe do e marrin protestuesit në Shqipëri, studentët edhe grupet e tjera që kanë protestuar gjithë këtë kohë. Presidenti Ilir Meta shprehu habi për njoftimin e policisë kundër zhvillimit të kësaj proteste, diçka që mund të imagjinohet vetëm në diktaturë. Le të vinë në oborin e presidencës, tha kreu i shtetit. Një koment erdhi edhe nga kreu i grupit parlamentar socialist. Meta dhe Balla prekën gjithashtu edhe protestën e studentëve pas vendimeve të fundit të qeverisë. Shqiptarët e diasporës që u refuzua leja për protest para kryeministrisë, presidenti i Republikës Ilir Meta i ftoi të zhvendosen vetëm disa metra pasi obori i presidencës është i hapur për protestën e tyre. Shqiptarët kanë protestuar edhe në diktaturë, pavarësisht nga kostot e të mëshme që kanë paguar. Nuk besoj që një gjë e tillë të ketë ndodhur, por jashtëm se një gjë e tillë mund të ketë ndodhur, janë të ftuar gjithë emigrantët të protestojnë në oborin brenda presidencës. Refuzimi nga uniformat blu të protestës së shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit e komentoi edhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla. Ai tha se nëse do të kishte pasur ftesë në protestë do të kishte dalë edhe Partia Socialiste. Unë di që në Shqipëri nuk i refuzohet askujt e drejta për protestuar, sa kohë që çdo kërkesë për protestë plotëson kriteret e nevojshme dhe domosdoshme
të përgjegjësisë së personave të cilët marrin përsipër të organizojnë një protestë. Ndërkohë, në daljet publike të presidentit Meta nga Korça dhe kryetarit të grupit të PS-s Tauland Balla, në vëmendje ishte edhe paketa e propozuar nga qeveria për studentët. Problemi zgjidhet vetëm në këtë mënyrë, pra përmes i dialogu të sinqert, jo provokues, jo ndarës, jo intimidus dhe përmes një bashkëpunimi të besueshëm edhe konstruktiv. Ligji i arsimit lartë, i cili ka marrë më shumë se një vit punë intensive, konsultimi publik me ekspertët më të mirë, është ligji më i mirë që garanton një arsim shumë cilësor në Republikën e Shqipërisë. Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama prezantoi një paketë lehtësirash për studentët, të cilën opozita e cilësoi një mashtrim. Intensive në këtë fund viti kanë qenë edhe zhvillimet politike në Kosovë, më të prekshme ato që lidhen me dialogun me Serbinë. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, njoftoi se në datë 8 janar do të jetë pushim dhe nuk do të angazhohet në takimin mes ekipit negociator dhe Bashkimit Evropian. Çfarë pret Thaçi është një marrëveshje e balancuar pajtimi me Serbinë. Mbajti konferencën e fundit me mediat për këtë vit duke treguar se nuk do të përfshihet më drejt për drejt në dialogun me Serbinë. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, madje tregoi se me 8 janar, kur zhvillohet takimi mes ekipit negociues dhe zyrtarëve të Bashkimit Evropian, ai do të jetë duke bërë ski. Ekipi negociator është pajtu me propozimin tim që me 8 janar ata të jenë Brukselun në Brezovicë skemë. Kreu i shtetit tha se do të mbështesë ekipin negociator për dialogun me Serbinë. Presidenti Thaçi nënvizoi se pret marrëveshje të balancuar pajtimi me Beogradin. Në muajt në vijim të ndodhë dialogu dhe negociatat Kosovë-Serbi si dy shtete sovrane, dhe të arrihet një marrëveshje gjithë përfshirëse, ligjërisht obliguese, që Kosova do të fiton njohjen nga Serbia, një marrëveshje e balancuar dhe që të krijon mundësi Kosovës për ndryshimin e rezolutës 1244 dhe antarësimin në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ndër të tjera, Thaçi nënvizoi se mbështet më shumë se kur bashkimin e Luginës së Preshevës dhe Bujanocit me Kosovën. Për diskutimin ton të këtij mëngjesi do të mbetemi në Kosovë, ku ky dhjetor gjithashtu nuk ka qenë i qetë dhe as festiv. Tashmë me ne në studio është bashkuar ambasadori i Kosovës në Shqipëri, zoti Sy Lukshini. Mirë se vini. Mirëmëngjesi, është kënaqësi që jam në televizionin tuaj. Faleminderit që gjetët kohë të jeni me ne sot. Zoti ambasador, ju jeni diplomat, por qëndroni gjatë gjithë kohës në korrent me zhvillimet politike në Kosovë dhe aktualitetin atje, pavarësisht se detyra u imponon të jeni në Tiranë. Si keni parë këto muaj zhvillimesh në Kosovë? A ka ndryshuar kurs politika kosovare dhe çfarë po ndodh aktualisht? Shumë zhvillime, ushtria e Kosovës, taksa serbe, dështimi për liberalizim, dështimi për Interpol, këto janë disa prej momenteve më të rëndësishme që ne do t'i mbajmë mend nga viti që po lëm pas. Unë mendoj që është një përmbyllje viti të mënyrë dinamike. Ju thatë dështimi është një përpjekje, domethënë më shumë do të thoya jo në kuptimin si dështim, po një pengesë që ka ngritur në mënyrë brutale Serbia ndaj Kosovës. Por ajo që kam qenë optimist dhe të them drejtën është në ato parashikimit dhe në ato pritje që ka pas pjesa më e madhe, dhe unë kam qenë shumë optimist, kam thënë në një nga televizionet këtu, kur tentativa nuk doli e suksesshme për Interpol, dhe kam thënë se ne do të kemi lajme të mira. Taksa është një vendim strategjik për të mbrojtur sovranitetin, për të mbrojtur pacenueshmërinë e Republikës Kosovës. Ushtria po ashtu është kompletim, shtylla e fundit e shtetësisë Kosovës që komplementon, dhe unë mendoj që këto vendime fuqizojnë Kosovën prak dialogut final me Serbinë. Dhe unë mendoj që janë zhvillime që japin më shumë karakter në kuptimin shtetnor Republikës Kosovës.
Pa diskutim që e fuqizojnë autonominë dhe pavarësinë e Kosovës, por ai janë një barrierë pathyeshme për dialogun me Serbinë, duket se dialogu është i kushtëzuar, madje në disa momente duket sikur është kthyer në pikën zero. Në takimin e 8 janarit palët do të ridiskutojnë në tryezë të gjitha pikat që do të diskutohen për të ardhmen. A është një hap mbrapa apo është perspektivë për Kosovën? Duhet jemi shumë qartë që çështja e pavarësisë është paketë e mbyllur, domethënë këtë pikë ka që diskutohet, domethënë sepse ne jemi njohur nga shumica vendeve të botës dhe kemi kompletuar shtetësinë tonë. Ajo që negociojmë është një moment i ri, ose thënë ndryshe, ajo që negocioj Maqedonia dhe Greqia është fjala për raporte ndërfshqinësore. Ne po diskutojmë për raporte, për normalizimin e raporteve fshqinësore me Serbinë, që nuk kupton edhe që u tha edhe në ligjin që u miratua, domethënë që kaloi edhe në qeveri, është qëllimi që këto raportet jenë funksionale në kuptimin që mos bën barierë për rajonin dhe për integrimin evropian. Dhe ky normalizim nuk kupton njohjen e reciproke, domethënë edhe njohjen e Republikës nga Kosovës nga Serbia. Dhe këtu insiston dialogu dhe nuk ka të bëjë. Unë di që Serbia ka qenë letra gjithandej për çështjen e dialogut e ka keqpërdorur dhe ne kemi treguar Brukselit se ky është një keqpërdorim i dialogut, sepse këtu nuk po negociojmë për statusin, po këtu po negociojmë për statusin e raporteve ndërfshqinësore. Domethënë nuk ka në asnjë pikë hapje diçka që është përmbyll me 17 shkort vitit 2008. Pra, nuk e rihapim atë çështje. Megjithatë, palët ndërkombëtare, Bashkimi Evropian ditën e djeshme dhe vendet e Kuintit flasin për një marrëveshje obligative me Serbinë. Nga ana tjetër, Serbia duket shumë e guximshme. Ka marrë guximin që të kërkojë tërheqjen e pavarësisë së Kosovës, madje në disa vende ka ofruar dhe diçka tjetër, t'u jap armatim në këmbim të tërheqjes së pavarësisë. Brnabić mori guximin të çonte një letër dhe homologut shqiptar. Zoti Edi Rama, besoj ju keni pasur mundësi ta lexoni dhe ta analizoni atë letër. Si keni parë këto tentativa? Janë strategji politike apo është thjesht një naivitet politik i Serbisë i cili ndoshta mund të përdoret? Ka shumë elemente të pyetjes juaj. Në fakt për letrën ne ishim informuar para se delte në publik, kryeministri Rama kishte informuar ambasador të BE-s dhe të Ballkanit me një ndej që kishte organizuar ambasadori i Austrisë. Po natyrisht kur janë ndeja të mbyllura, domethënë bën raporte konfidenciale dhe nuk i bënim për publik, domethënë sepse ishte jashtë media. Po kjo letër, domethënë edhe kjo sjellje Serbisë tregon ajo që e tha kryeministri Rama në Pej, por ne në fakt në Kosovë nga eksperjenca që kemi e njohim Serbinë goxha herët, është komunikimi i Serbisë me shumë fytyra. Domethënë në Bruksel jep tjera zotime. Në Washington tjera, në Moskë tjera, në raport me Kosovën ndryshe, me Shqipërinë këtë ndryshe. Domethënë, është lexuar që Serbia nuk është serioze në çështje, nuk ka një konsistencë, pastaj këtu ka edhe naivitet, këtu ka edhe agresivitet, këtu ka edhe elemente domethënë që përdoren për fushat ose për konsum të brendshëm politik. Domethënë për ta përdorur kauzën e Kosovës për çështje populiste brenda Serbisë. Dhe ju mirë dini që shumë politikanë në të kaluarën kanë përdorur çështjen e Kosovës domethënë për të fituar vota, për të fituar pozicione të brendshme. Por Serbia është shumë qartë dhe ata e thonë domethënë në ambiente të caktuara që ky kapitull është mbyll. Por unë kam përdorur edhe me një studio tjetër për përdorur edhe këtu. Strategjia e Serbisë ndaj Kosovës është e njëjtë ajo që ka qenë mes dy lutrave botërore ndaj Shqipërisë. Në momentin kur pavarësinë e Shqipërisë nuk e ka ndaluar dot, atëherë intenca e politikës serbe ka qenë Shqipërinë duhet ta mbajmë të destabilizuar. Dhe unë mendoj që Serbia tenton që ta pengojë konsolidimin e brendshëm dhe ndërkombëtar të Kosovës, por ky është një proces që pa diskutim nuk mund Serbia domethënë ta stopoj. Mund të shkaktojnë probleme aty këtu, sikur se ishte Interpolli, por unë mendoj që marrëveshja obligative që thatë ju, kjo është një marrëveshje që ka si ide, domethënë ka qarkulluar që nga viti 2011, kjo marrëveshje në kuptimin e detyrimit juridik ndërkombëtar, unë mendoj që do rregulloj këto raporte. Dhe
Për të mbetur për pak sekonda te taksa 100% e vendosur për të gjitha produktet serbe, një vendim i muajit kaluar 21 nëntor. A besoni ju i njihni shumë mirë ecurinë e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Kosovës dhe ne kemi diskutuar për shkëmbimin e mallrave edhe në intervistat e kaluara. A ka shënuar ndonjë përmirësim në këtë drejtim, duke shfrytzuar këtë penalitet për Serbinë dhe Bosnjë Hercegovinën? Fakt, gjitha trendet, domethënë gjitha dhënat që janë nga institucionet kompetente kanë tregu një përqindje të lartë ngritjes së qarkullimit të mallrave në relacionin Kosovë-Shqipëri. Dhe mbi gjitha Kosova është shtet sovran dhe është në detyrën e saj dhe është në platformën, është në elementet e bashkëpunimit strategjik që kanë Kosova dhe Shqipëria të krijojnë hapësirë për tregjet në radhëpart në dy vendeve. Dhe unë mendoj që ky është një momentum i jashtëzakonshëm për kompanitë, për produktet të shqiptarit, domethënë ta shfrytëzojnë këtë treg dhe domethënë ta zgjerojnë bashkëpunimin. Por një gjë duhet ta dini që integrimin, kuptimin e politik, ekonomik, kulturor i shqiptarëve është i pandalshëm. Nga njerë iniciativat private ecën më shpejt se ato shtetënore, është natyrshëm se procedurat janë më ndryshe, por unë mendoj që ne kemi shumë punë për të bërë dhe jemi dy shtete, askush nuk duhet na ketë frikë, këto dy shtete janë këtu dhe intenca është që modeli i bashkëpunimit tonë të jetë domethënë një model që kanë vendet e Beneluxit, një model domethënë që është brenda kornizave të integrimit evropian, domethënë pa një pretendim në kuptimin që për të prish konstruktivitetin në raportet rajonale. Të stimuloj bashkëpunimin. Kam një detaj të fundit. Rumania në 1 janar të 2019 merr presidencën e Bashkimit Evropian, një shtet që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës. A do thotë kjo sërish pesimizëm për liberalizimin edhe vitin që vjen? Jo, nuk besoj se një gjë duhet ta dini që Rumania pavarësisht se nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Rumania ka njohur pasaportën e Kosovës, që është një element në kuptimin juridik ndërkombëtar de facto. Jo, mos e thoni autonominë se ne jemi shumë të ndjeshëm këtu, pavarësinë e Kosovës dhe mendoj që Rumania nuk përbën kërcënim. Nuk përbën kërcënim, sepse ka votuar edhe për pranimin e Kosovës në shumë organizata ndërkombëtare. Domethënë, Rumania nuk ka pasur ndonjë qendrim agresiv, natyrisht ka qendrimet e veta, por ju e dini që aty është një konsenzus më i gjerë. Nuk është se varet vetëm nga një shtet që ka presidencën. Urojmë të jetë kështu. Ambasador, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit edhe juve. Rikthehemi në studion e Ditarit për të mbetur tek zhvillimet nga aktualiteti në vend. Këshilli i Lartë Gjyqësor ka hapur procedurat për zgjedhjen e gjyqtarëve antikorrupsion. Të parët që duhet të përgjigjen me shkrim nëse do të jenë pjesë e kësaj strukture janë gjyqtarët e krimeve të rënda. Kriteri i ligjit tranzitor thotë se brenda 2 javësh ata duhet të japin pëlqimin edhe për kufizim të privatësisë. Ligji i ri për spakun parashikon që gjyqtarët veç figurës së pastër duhet të deklarojnë çdo qindark dhe të jenë imtësisht të kontrolluar, duke garantuar në këtë mënyrë pastërtinë dhe imazhin e gjyqtarit. Nëse askush prej tyre nuk pranon kushtin, atëherë gara do të hapet për të tjerë gjyqtar, ku KLG pritet të bëjë emërime të përkohshme, derisa gjithë secili prej tyre të kalojë procesin e vetingut. Me krimin e gjykatës antikorrupsion pritet të marrin jetë dhe institucionet e reja që pritet të luftojnë krimin organizuar dhe korrupsionin në nivele të larta shtetërore. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gent Ibrahimi, ishte i ftuar i Endri Gjafos mbrëm në A2 News duke folur për kandidimin e mundshëm të Arta Markut për prokurore të përgjithshme me mandat të plot. Ai tha se çfarë e avantazhon dhe çfarë e penalizon atë. Sipas tij, avantazh kanë dhe kandidatët e krimeve të rënda. Akuzat ndaj tij i ka cilësuar politike. Është një njeri vendosur atje nga mazhoranca, duke bërë një lidhje me faktin, ky është fakt që Hyjeni Kunati ish ministre Skodeli dhe keni qenë një ekspert i fondacionit Soros, i sponsorizuar, i paguar, më saktë, si gjithë ekspertët e tjerë, jo vetëm ju, nga ky fondacion, dhe sipas opozitës janë disa tregues që e bëjnë atë edhe politikisht të artikuloj pretendimin se reforma në drejtësi dhe institucionet e reja po kapen nga mazhoranca aktuale. Unë besoj që kjo është vazhdimi të bëjt politikë. Dhe ata bëjnë politikë si që bëjnë politikë të tjerët, kjo është më normale në botë. Ligjet do duhet të ndryshohen vetëm për aq sa i takon nevojës për t'ju përgjigjur vendimeve të gjykatës kushtetuese. Po perifrazoj një kolegun tuaj jurist, i cili ka thënë reforma në drejtësi, arkitektura e re që krijoi është një mishmash i vërtet.
Është një mishmash i vërtet? Jo, as pak. Përkundra, se mendoj që ka një ndarje natyrore të roleve ku institucionet janë në një distancë të shëndetshme dhe një opozicion të shëndetshëm në raport me njëri tjetrin në gjendje për të prodhuar produkte më të mirë të mundshëm. Përpjekja për të parashikuar tranzicionin ka qenë pjesa më e vështirë e kësaj reforme. Dhe aty është bërë një përpjekje titanike për të parashikuar çdo degëzim të mundshëm të realitetit. Kuptohet që kjo përpjekje ka kufitë e saj dhe disa situata që janë krijuar siç është kjo, pra nevoja që në përfundim të mandatit prokurorit ekzistues të zgjidhte një prokuror i ri në kushtet sipas parashikimeve të dispozitave tranzitore të një ligji, në një kohë që kushtetuta dhe dispozitat bazë të atij ligji kanë një formulë tjetër, siç e thatë ju, është një nga të themi jo zgjidhjet jo optimale, por kurse nuk e la pas zgjidhje Shqipërinë. Dhe kjo është e rëndësishme nga pikpamja atyre që kanë menduar zgjidhjet. Dakor, e kuptoj. Vitet e eksperiencës, çështjet e mëdha që kanë mbrojtur, se sa e duan kolegët apo nuk e duan kolegët, pa për këtyre personat ta marku. Nuk e di fare. Një nga gjërat që ka dalë gjatë kohës që ajo u dëgjua për postin e prokurorit përgjithshëm për koshte ishte mungesa e çështjeve të mëdha. Do të jetë minus për zonjën Marku? Padyshim që po. Do të jetë minus. Padyshim që po. Siç do të jetë plus. Vrasja e 17 vjeçares dhe plagosja e shokut të saj 23 vjeçar mbrëmjen e së mërkurës në Laprak dyshohet se ka ndodhur për shkak të një konflikti të momentit. Policia ka identifikuar dhe shpallur në kërkim autorin. Një ditë pas ngjarjes së rëndë të ndodhur në Laprak, policia ka ushtruar kontrollet e imta në zonën e ish-parkut të autobusëve për të identifikuar dhe gjetur autorin e dyshuar i cili qelloi mbi 4 herë në drejtim të të rinjve. Përsa i përket ngjarjes, një ditë më parë, Griselda Gjikola i humbi jetën tragjikisht, ndërsa 23 vjeçari Erion Bengo ka mbetur i plagosur, por jashtë rrezikut për jetën. Përgjetjen e të dyshuarit janë angazhuar dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, ndërsa nuk përjashtohet që ai të ketë dalë nga kryeqyteti. Dimes të veçantë në identifikimin e tij dhan kamerat e sigurisë, të cilat fiksuan momentin kur 19 vjeçari qelloi mbi makinën e të rinjve. Sipas hetuesve të cilët bëri ndërtimin e skenës së krimit, Benga dhe Gjikola ishin në një nga lokalet e zonës, aty ku dyshohet se nisi dhe konflikti. Pasmarrjes në pyetje të dëshmitarëve, ata thanë se gjithçka ndodhi brenda ambienteve të lokalit, ndërsa sherrri ishte banal. Pasi të rinë dolën dhe ju drejtuan automjetit, dy të dyshuarit ju afruan nga pas dhe qelluan disa herë në drejtim të makinës tip Benz. Këtu Erion Benga mundi të lëviz automjetin, por kjo i shkaktoi vdekjen 17 vjeçare se cila mori një plumb në kokë. Në momentin që 23 vjeçari arriti të lëviz makinën, plumbat kapën xhamin e pasëm për të përfunduar në sediljen e parë, ku i morën jetën Griselda Gjikolajt. 17 vjeçaria sipas policisë jetonte në një banesë me qera në zonën e Laprakës, ndërsa Benga nuk është një emër i panjohur për policinë, pasi u arrestua në vitin 2016 për shantazh. Në atë kohë ai u ndalua nga policia pasi shantazhonte një vajzë se do t'i publikonte një video intime. Fadil Kasëmi rrezikon dënimin me burgim të përjetshëm. Prokurori i çështjes kërkoi nga gjykata dënimin e tij me burg përjetësi dhe vuajtjen e këtij dënimi dhe një burg të sigurisë së lartë. Fadil Kasëmi akuzohet për vrasjen me paramendim të ish bashkëshortes së tij, gjyqtares Fildes Havizi, para një viti. Ai u ekzekutua me një plumb brenda në automjetin e saj. Pas vrasjes, ish bashkëshorti, babai i 2 fëmijëve, u vetë dorëzua në komisariat duke pranuar autorsinë e krimit. Ai nuk ka pranuar se vrasjen e ka bërë me paramendim. Prej kohësh ata ishin të divorcuar dhe gjyqtarja mbante 2 fëmijët. Partia Demokratike akuzoi qeverinë se përmes një akti të fshehtë normativ, kryeministri i vendit Edi Rama i ka dhënë ish kandidatit për kryebashkiak të Kukësit, Safet Gjitsi, një projekt në vlerën e 1.5 milion dollarëve. Sipas opozitës, projekti për rikonstruksionin e Universitetit të Durrësit ishte i pakontraktuar nga qeveria. Me aktin e fshehtë normativ, Edi Rama i ka shkurtuar investimet në arsim, por ndërkohë i ka dhënë Safet Gjitsit 1.5 milion dollar për një punë, për cilën ai ka lidhur një kontratë jo me qeverinë, por vetëm me Universitetin e Durrësit. Nëpërmjet kompanisë Kevin Construction, Safet Gjitsi ka lidhur kontratë për 5 milion dollarësh
me këtë universitet, i cili, sipas dokumentave të tenderit, duhet të financohet plotësisht nga të ardhurat e vetë universitetit. Në realitet është ndryshe. Në këtë rast, qeveria është treguar plotësisht klienteliste. Biznesi prodhues dhe veçanërisht fasonët, të cilët i kanë të punësuarit me paga minimale, kundërshtuan rritjen e detyrueshme që bëri qeveria me 2.000 lek duke çuar atë në 26.000 lek në muaj. Qeveria vendos të rrisë me 2.000 lek pagën minimale. Sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, paga bruto minimale tashmë do të jetë 26.000 lek në muaj. Vendimi vjen një vit e gjysmë pas rritjes në nivelin e 24.000 lekëve. Aso kohë, përfaqësuesit e sindikatave kërkonin pikërisht të arrijej niveli 26.000 lekëve. Rritja pritet të ketë një efekt të menjëhershëm në të ardhurat e shtetit, që do të përfitojë nga rritja e pagesës së kontributeve. Vendimi i qeverisë pritet të kundërshtohet nga biznesi prodhues dhe veçanërisht fasonët, që i kanë të punësuarit me paga minimale. Punëtor të ri nuk do marrësh më, investime në teknologji nuk do bësh më dhe do shohësh një perspektivë për në një biznes tjetër. Po që normalisht nuk është fasoni, ky biznes me kaq risk. Kontributet e sigurimeve shoqërore që tani do të përllogëriten mbi pagën minimale 26.000 lekë do të paguhen si nga biznesi, ashtu edhe nga i punësuari. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka hartuar një plan masash për të siguruar furnizim pa ndërprerje me energji për festat e fundvitit. Drejtori i divizionit të shpërndarjes, Petra Qlika, ka zbardhur në A2 Business të Aurora Sulqes ndërhyrjet që po bëhen dhe si duhet të veprojnë qytetarët në rast defektesh dhe ndërprerjesh të energjisë. Konsumi i energjisë elektrike është rritur ndjeshëm në shkallë vendi në këto ditë festash, duke qenë një ndër shkaqet për defekte të mundshme. Për këtë arsye, operatori i shpërndarjes energjisë elektrike ka kaluar në gatishmëri. Drejtori i divizionit të shpërndarjes, Petra Qlika, ka zbardhur në A2 Business të Aurora Sulqes planin e masave që do të zbatohet për festat. Rrjeti i OSHE-s është kryesisht rrjet dominant që 80% është një rrjet ajror dhe që varet shumë nga kushtet klimaterike. Gjithsesi, në këtë drejtim, nëpërmjet formateve që ai zhvillon nëpërmjet rekonstruksioneve, remonteve, vënin në gatishmëri të gjitha ekipeve që janë në terren, sigurojmë furnizimin me energji elektrike dhe me cilësi. Lika ka deklaruar se OSHE ka angazhuar në terren rreth 1.500 punonjës nga 11 drejtoritë rajonale të saj, ndërsa janë publikuar hartat dhe numrat e emergjencës, si dhe është siguruar baza materiale për riparimin e çdo avarie të mundshme. Shohim dhe zhvillimet e fundit nga arena ndërkombëtare. Australianët po vuajnë nga vala e të nxehtit që ka përfshirë vendin. Mëngjesin e së njëjtës, meteorologët parashikuan se termometri do të shkonte në 49 gradë në rajonin Pilabra në perëndim, 2 gradë më pak se temperatura më e lartë regjistruar ndonjëherë në gjithë Australinë. I nxehti ekstrem ka përfshirë edhe shtetet e Victorias, Walesit të Riugor dhe disa pjesë të Queensland. Temperaturat në jug ran nga 10 deri në 14 gradë Celsius, janë më të larta se sa mesatarja. Autoritetet kanë ngritur alarmin për zjarre dhe të paktën në 23 zona është ndaluar përdorimi i mjeteve ndese. Janari është përgjithsisht muaji më i ngrohtë i verës australiane dhe shumë persona i druan faktit se ky mund të jetë fillimi i një viti shumë të nxehtë. Ndërsa autoritetet në Indonezi kanë rritur nivelin e alarmit për vulkanin Anak Krakatau pas disa shpërthimeve. Të gjitha fluturimet janë devijuar dhe është përcaktuar një zonë ndaluar tashmë prej 5 kilometrash. Niveli i alarmit në Indonezi për vulkanin Anak Krakatau është rritur në atë më të lartin të mundshëm pas një sër shpërthimesh. Të gjitha fluturimet përreth vulkanit janë devijuar dhe është vendosur një perimetër sigurie prej 5 kilometrash. Agjencia Indoneziane për Menaxhimin e Katastrofave thotë se alarmi është rritur nga niveli 2 në të tretin për shkak të aktivitetit të shtuar vulkanik. Të shtunën shpërthimet shkaktuan tsunami me dallgë tragjike që vran mbi 430 persona në brigjet e Sumatrës dhe Xhavas. Aktiviteti vulkanik i Anak Krakatau vijon të rritet. Zona e rrezikut është zgjeruar nga 2 në 5 kilometra. Qytetarëve dhe turistëve u ndalohet qëndrimi dhe kalimi në një rreze prej 5 kilometrash. Autoritetet njoftojnë se në zonën e rrezikut nuk gjendet asnjë person, por banorëve që jetojnë në të dy anët e gjirit u është kërkuar të qëndrojnë larg plazheve për shkak të frikës për një tjetër tsunami.
Erërat e forta po shpërndajnë hirin vulkanik në zonat e banuara. Autoritetet theksojnë se kjo nuk është e rrezikshme dhe po këshillojnë banorët të vendosin maska dhe syze mbrojtëse. Është momenti të njihemi me të rejat e fundit nga sporti. Futbolli italian është përgjakur sërish. Përpara ndeshjes mes Interit dhe Napolit, një tifoz ka mbetur i vrarë gjatë përleshjeve mes huliganëve. Seria A rrezikon pezullimin e përkohshëm. Në një kohë kur skuadrat sapo kanë festuar Krishtlindjen dhe po i drejtohen pushimeve të fundvitit, dhuna ka pushtuar sërish stadiumet italiane. Një tifoz i Interit ka mbetur i vrarë përpara nisjes së sfidës ndaj Napolit për shkak të përleshjes me armë të ftohta mes dy tifozërive ultras. Në fakt kanë qenë tifozët zikaltër ata të cilët i kanë bërë prit tifozëve miq dhe i kanë sulmuar. Por në përleshje e sipër, ultras i identifikuar si Daniele Bellardinelli për t'i shpëtuar armëve të ftohta është gjendur përpara një minibusi ku ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Në një dalje përpara mediave, presidenti i Federatës Italiane të Futbollit, Gabriele Gravina, u shpreh se ngjarja është mjaft e rëndë se ekziston edhe mundësia e pezullimit të përkohshëm në garën e Serie A. Gravina shtoi më tej se po merret koha e duhur për të reflektuar dhe për të koordinuar për veprimet e mëtejshme. Autoritetet italiane kërkojnë pezullimin e transfertave të ultrasve Interis deri në fundin e sezonit, si dhe mbylljen e sektorit të tyre deri në fundin e muajit mars. Aida Baro fitoi çmimin si përkthyesja më e mirë e vitit 2018. Përmes romanit Armpushimi, Baro sjell në Shqip rimëkëmbjen e një të mbijetuari nga përndjekja dhe torturat që pësuan hebrejt. Aida Baro është përkthyesja më e mirë e vitit. Këtë çmim e fitoi për shqipërimin e një dëshmie, ku përjetimin në vetë parë i njerëzores kthehet në përjetësim të imperativit etik të njerëzimit. Për mua ishte një kënaqësi shumë e madhe, sepse në një farë mënyrë ishte një kurorëzim i një pune prej 20 vjetësh. Ajo jetësoi në Shqip armpushimin e Primolevit, një prej shkrimtarëve që i mbijetoi holokaustit të hebrejve, dhunës dhe torturave të Auschwitzit, e që pas rrëfimit të historisë së tij në romanin A është vallë njeri, shkroi armpushimin. Mu desh të shkoj në Torino, në qendrën ndërkombëtare të studimeve të Primolevit, për të studiuar realisht, domethënë në bibliotekë gati një javë të tërë, gjithë ç'ishte shkruar për Levin dhe ç'kishte shkruar Levi vetë për mënyrën e të shkruarit të këtij libri, sepse janë dy libra, A është vallë njeri dhe Armpushimi, që plotësojnë të themi atë rrugtimin e tij të Auschwitzit. Ajo është edhe redaktorja letrare e botimeve Pegi, çka jo pak e ka ndihmuar në gjetjen e fjalëve që shprehin mendime andjesi. Kanë qenë kaq të shumta emailët që kam shkëmbyer me studiusin e Levit, Domenico Scarpën, saqë kur i njoftova, domethënë që pastaj për çmimin ata ishin shumë të lumtur sepse vërtet ja pas ka vletur mundimi, domethënë që janë marrë me mua edhe me kohën që më kanë kushtuar. Por nëse do duhej një ditë të pushonte pak nga Aida përkthyese apo ajo redaktore, ajo tregon se do të zgjidhte të krijuarit. Në qoftë se unë do kisha dëshirë të hiqja dorë nga diçka, do hiqja dorë nga redaktimi, por jo nga përkthimi. Armpushimi mbërriti në Shqip në janar, por që atë kohë u lakua si një ndër rrëfimet më motivuese të mbijetuarit nga Auschwitzi. Trovate tornando a sera il cibo caldo e visi amici. Michelle Obama është gruaja më e adhuruar në Shtetet e Bashkuara për vitin 2018 sipas një sondazhi të kryer nga Gallup. Vendi i parë mbahet prej shumë vitesh nga Hillary Clinton. Këtë vit ish sekretarja e shtetit u rendit në vendin e tretë. Michelle Obama ka lënë pas një ish zonjë tjetër të parë duke u bërë kështu gruaja më admiruar në Shtetet e Bashkuara. Në një sondazh të publikuar nga Gallup, ajo është gruaja më e votuar nga amerikanët. Ish zonja e parë është angazhuar në turin e saj për promovimin e librit me kujtime nga shtëpia e bardhë të titulluar Becoming. So you guys didn't know I was coming? Is that it? Vendi i parë është mbajtur nga Hillary Clinton për 17 vite. Gallup zbulon se Clinton është shfaqur në 10 personazhet më të admiruara më shumë se çdo femër tjetër. Michelle Obama doli e dyta pas saj 3 herë përpara se t'i rrëmbente fronin këtë vit. Clinton për 2018-ën u rendit e treta. Oprah Winfrey e dyta. Ndërsa zonja e parë aktuale Melania Trump
arriti vetëm në vend të katërt. Të nderuar shikues, në këtë edicion të Ditarit ndoqët. Shqiptarët që jetojnë jashtë vendit do të protestojnë sot para kryeministrisë, por policia u ka refuzuar kërkesën për tubim. Presidenti Meta është gati t'i pres në oborrin e presidencës. Pas mbledhjes së kryesisë dhe vendimeve të qeverisë për plotësimin e kërkesave të studentëve, socialistët bëjnë hapjen e tretë të premten me asamblen kombëtare. Rritet niveli i alarmit në Indonezi, vulkani Anak Krakatau vjon shpërthimet, fluturimet janë devijuar dhe është përcaktuar një zonë ndaluar prej 5 kilometrash. Futbolli italian është përgjakur këtë të mërkur, një tifoz ka humbur jetën pas përleshjeve mes tifozëve të Interit dhe Napolit. Serie A rrezikon pezullimin e përkohshëm. Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj.